Kemi kaluar tek informacionet nga rajoni ku kuvendi i Kosovës është mbledhur në një seancë plenare e cila ka në rendite 21 pika për opozitën e cila ka hedhur 3 herë gaz lociellës. Dhjetra mbështetës të opozitës vijojnë proteste në ambientet e jashtme të Kosovës. Një ditë e tensionuar sot në Kosovë. Kuvendi i Kosovës është mbledhur në një seancë plenare e cila në rendite ka pasur 21 pika, por opozita ka hedhur 3 herë gaz lociellës. Dhjetra mbështetës të opozitës vijojnë proteste në ambientet e jashtme të Kosovës. Seanca është ndërprerë për të nisur në orën 15. Kreu i Kuvendit Kadri Veseli përjashton nga seanca Ramush Haradinaj. Gjithashtu janë përjashtuar deputetët Besa Baftiu, Donika Kadaj Bujupi, Haxhi Shala dhe Bali Muharemi. Kryesia e Kuvendit më herët pezulloi edhe 9 deputetë të tjerë të opozitës. Mediat kosovare, duke u referuar zyrës së mediave të AK-s, kanë bërë medije se deputeti i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Fal Lekaj është arrestuar nga policia. Ai së bashku me deputetin e AK-s Donika Kadaj Bujupin dhe Besa Baftiu po mbahen në departamentin e krimeve të rënda në Prishtinë. Aradina e shprehur se shpresojmë që do të ndërpritet kjo praktikë testimit të durimit. Qeveria Mustafa Thaçi po bie në kundërshtim me kushtetutën e vendit. Deklarata u bën nga holli i kuvendit. Kreu i vetvendosjes Visa Rymeri deklaron për gazetarët nga holli i kuvendit. Të gjithë deputetët e opozitës u larguan me dhunë nga salla. Vetvendosja ka deklaruar se deputetët e opozitës po i nxjerrin me dhunë nga salla e kuvendit. Protesta do të vazhdojë brenda dhe jashtë kuvendit. Deputetet Besa Baftiu e Kadaj Bujupi do të dërgohen në paraburgim. Pisnik Ismailaj në nxorën jashtë zvarrit 8 pjesëtar të sigurimit. Në kuvend ka ndodhur një përleshje ndërmjet deputetëve dhe policisë së Kosovës. Deputeti Albulena Haxhiu është lënduar gjatë i konfrontimi dhe ajo është dërguar me urgjensë në QKUK. Opozita hedh gaz lociellës për herë të tretë në kuvend. Deputeti i vetvendosjes, Fisnik Ismaili, është nxjerrë me forcë. 18 deputetë opozitës janë larguar me forcë nga seanca plenare, ndërto dhe kreu i vetvendosjes, Visa Rymeri. Edhe deputeti Albulena Haxhiu është lënduar.